hedarisht prehet, Kiaran lëre TV mesazhi se nuk di çfarë të thotë. Sa i përket komenteve seksiste që Luizi bëri ndaj Jorit, Kiara reagoi dhe doli në mbrojtje të tij. Luizi aty po bën lojë. Komentet nuk janë me tendencë, por në kuadër të lojës. Jacqueline, nuk e kam dëgjuar asnjëherë prej teje të thuar që un jam një vajzë e mirë. Un nuk jam këtu të them që ti je vajzë e mirë. Un nuk e di se çfarë vajze je ti. Ti nuk më ke mbrojtur asnjëherë kur më ke parë në situata shumë të vështira aty brenda, më ke thënë kurrë që un jam një vajzë e matur. E dashur, un jam opinioniste, nuk jam mamaja jote. Kur i dashuri jot të futi tek lavamani, un të thash që po gënjeja aty. Ajo ka 4 orë në telefon në dorë dhe çfarë i vjen në telefon, çfarë thot? Priti vi mesazhi dhe të dihet çfarë të thot, ka thënë Arber Hajdari. Është shumë e rëndë ajo që sapo tha Zhaku, Luizi e bën në kuadër të lojës. Ai di se çfarë është dhe se çfarë loje po bën. Nëse aty nuk të bën përshtypje sjellja e burrit tënd kur ai thot një vajzë e përdal, zgaravin, nuk e di çfarë të them. Ti je gënjeshtare. Luizi ka thënë këtë fjalë edhe Oltës, mua dhe Kevinës. Dua ti paralelizoj Kiarës kur thua se e një gocë kam turp të kem në shoqërinë time, pse është turp? Sepse emisioni i dashurisë është një program që ti shkon për të kërkuar të dashur. Big Brother është tjetër program. Në emisionin e dashurisë quhesh e përdal dhe në Big Brother jo. Loja ka rregulla, më Kiara, po boll pra të njëjtën gjë bëni sikur isha jashtë edhe sikur që brenda. Ke 100% të drejtë të kërkojmë falje, ka thënë me ironi Arber Hajdari. Kiara Titos